Mos u çuditni, ndërkohë që Kosovën si Republikë dhe pavarësinë e saj e ka njohur mbi 100 shtete, atëherë pse duhet vazhdojmë pandërprerë të kërkojmë edhe aprovimin e shtetit dhunues dhe militarist të Serbisë? Pse duhet marrim dhe miratimin e xhelatit të djeshëm dhe provokatorit të sotshëm? Analisti amerikan Janush Bugajski gjatë një interviste ka thënë se vazhdimi i dialogut Kosovë-Serbi është përpjekja për të arritur marrëveshje. Serbia përpiqet pengoj Kosovën në antarësim një institucione ndërkombëtare. Prandaj, ky dialog duhet ndërpritet, sepse është një farsë. Sulmet ndaj policëve të Kosovës në veri janë të nxitura nga Beogradi. Nuk ka kompromis mes pavarësisë dhe mospavarësisë së Kosovës. Janë tre objektiva kryesore të sulmeve që përpiqen ta mbajnë Kosovën të paqëndrueshme, të demonstrojnë besë kufit e Evropës mbeten diskutueshëm, dhe testojnë reagimin e qeverisë në Prishtinë. Në një moment, qeveria Vučićit mund të përpiqet të përshkallëzojë sulmet për të testuar më tej reagimin e BE-s dhe të NATO-s. Një reagim i dobët ose ai që kërkon disa kompromise të reja diplomatike do të shihet si një fitore për Beogradin. Të gjithë negociatorët duhet ta kenë të qartë se nuk ka kompromis mes pavarësisë dhe mospavarësisë Kosovës, pasi Serbia nuk do ta pranojë statusin përfundimtar të Kosovës si shteti pavarur. Dialogu duhet ndërpritet. A i thjesht përdoret si një rre tymi nga Beogradi për të ngrirë përparimin e Kosovës në institucione ndërkombëtare edhe për të gjeneruar konflikte në Ballkan. Kështu shkruan Fakte Buz. Tensionimi i situatës në veriun e Kosovës ka nxitur diplomatët dhe analistët e geopolitikës të shprehin shqetësimin e tyre. Nuk mund të ketë qëndrim më absurd se sa ai shefit politik sjashme të BE-s, Josep Borrell, i cili më 6 nëntor, një ditë pasi grupi separatist serb në veriun e Kosovës njoftoi në 5 nëntor largimin nga të gjitha institucionet e shtetit Kosovës. Borrell u kërkon në mënyrë të barabartë që të përmbahen edhe Kosovës, që po ndjek një politikë sovrane paqësore, edhe Serbisë, që po ndez zjarret e luftës në kufi. Nuk ka logjikë më të mbrapsh diplomatike që një ditë pasi grupi separatist i listës serbe guxon dhe i bë kush qeverisë Kosovës se deri sa të lejohet jashtë quajturi asociacion i komunave serbe, ata nuk rikthehen institucion të shtetit Kosovës. Dhe Borrelli i BE-s më 6 nëntori drejton qeverisë Kosovës të njëjtën kërkesë serbe si urgjente. Nga pikpamja diplomatike, deklarata e Borrellit është një mbështetje për separatizmin serb në veriun e Kosovës. Është një taktik dinake hedhjes fajt e Kosova dhe çfajtimit të zjarrvënësve serb në veriun e Kosovës e deri në Beograd. Kështu shkruan autori Shaban Murati në analizën e tij të publikuar në gazetën Dita. Sipas tij, nuk e dim nëse shërbimi diplomatik i BE-s e sheh dhe nëse e furnizon Brukselin me informacionet reale nga tereni, që vërtetojnë se shteti që nuk po përmbahet në agresivitetin e tij dhe në tensionimin e qëllimshëm të situatave është Serbia dhe presidenti i saj Vučić, të cilët po zbatojnë me shpejtësi planin strategjik rus të provokimit një lufte të re në Kosovë. Nuk u ndje Borrell dhe diplomacia e BE-s kur në mënyrë sfiduese dhe skandaloze qeveria e re e Serbisë në 26 tetor 2022 u betuan parlamentin serb me formulën: unë betohem që do t'i kushtohem mbajtjes së Kosovë me tohizë brenda Republikës Serbisë. Si mund të pretendoj diplomacia e BE-s se po punon për normalizimin e marrëdhënieve midis dy shteteve me ndërmjetësimin e saj, kur Brukseli hesht për rivendikimin zyrtar kolonialist serb mbi shtetin e pavarur të Kosovës? A nuk është ky një minim i dialogut? Nuk u ndje Borrell kur zvendës kryeministri i parë dhe ministri i jashtëm i Serbisë Ivica Dačić në 6 nëntor hodhi poshtë zyrtarisht planin franko-gjerman për dialogun Serbi-Kosovë, sepse sipas zyrtarit serb plani implikon qëndrimin që pavarësia e Kosovës është çështje e rëndë dakord? Nuk u ndjen Borrell dhe diplomacia BE-s kur në 1 nëntor në mënyrë provokative presidenti serb Vučić urdhëroi forcat e armatosura të viheshin në gardishmëri për Kosovën dhe dislokoi forca speciale ndërhyrëse në kufirin me Kosovën? Nuk u ndje Borrell dhe diplomacia BE-s kur në 3 nëntor presidenti serb akuzoi Kosovën, NATO-n dhe Britaninë e Madhe se kishin dërguar dron mbi kazermat ushtarake serbe dhe kishin ndërmarrë një agresion kundër Serbisë? Nuk u ndje Borrelli dhe diplomacia BE-s kur në 5 nëntor separatistët serb të veriut Kosovës shkallëzuan veprimtarinë e tyre terroriste kundër shtetit Kosovës dhe kërkuan aneksim nga Serbia? Pyetja tragjike është se si nuk e kupton diplomacia BE-s
se Serbia po shkallëzon provokacionet e saj kundër Kosovës, në zbatim të planit Moskës, për transportimin e tensioneve ruse në mes Ballkani. Në kulmin e zgjerimit të agresionit ushtarak rus në Ukrainë, Serbia po i shërben Rusisë për ndezjen e një vatre tensionesh dhe konfliktin mes Ballkanit. Me pretekstin që shrak të targave, Serbia po shpik një shkak lufte. Diplomacia bes duhet kuptoi se Serbia dhe presidenti saj po bëjnë luftë në Rusisë në rajon. Nuk ka vlerë ajo që bëhe po merë në mbështetje të Ukrajinës, nëse bënë si kur nuk e she, që Rusia po vendosë denonatorët serb të luftës në Kosovë. Nuk mund të mos shprehesh keqardhje që për serinë e provokimeve të reja serbe, që përmendëm më sipër, kanë bajtur heshtje Tirana dhe Prishtina. Në Tiranë dhe në Prishtinë ende nuk e kanë kuptuar se në Ballkan nuk fiton ai që ka drejt, por fiton ai që bën më shumë zhurmë. Kam 25 vjet që trej vëmendjen për diplomacinë serbe të përplasjes së këmbëve. Metoda dhe narrativa serbe e përplasjes së këmbëve bëri që Serbia nga shtet agresor që ka kryer genocid dhe spastrim etnik në Kosovë, ta arrijë të marrë nga diplomacia bes statusin e viktimës në raport me Kosovën. Në këtë deformim skandalos historik, juridik dhe moral të së vërtetës, ka rolin e vetë edhe diplomacia bes, e cila shpiku të ashtu quajtur në simetri faj, të cilën për ndjek edhe sot e kësaj dite, që shtregojnë deklaratat e Borrellit që barazon agresorin me viktimën. Nxitja e tensioneve dhe konfliktit në Kosovë nga Serbia është pjesë e fushatës dhe strategjisë ruse për provokimin e flagëve të luftës në Kosovë nga separatizmi serb. Nuk është rasti që të gjitha veprimtarit luftëzitëse qeveritare kundër Kosovës që presidenti Vučić që organizoi këto ditë në Beograd bante për krahasim heqjen separatistë të serbëve të Bosnjës Dodik. Udhëheqja e sotshme ultranacionaliste e Serbisë po kërkon rastin që të hakmerët për dështimin e agresionit saj në Kosovë në vitin 1999, ndaj po nxitohet të vihet në shërbim të Rusisë dhe të vërë në veprim makinën e saj luftarake të pajisur me armë ruse. Kështu shprehet Shaban Murati në analizën e ditë. Po të shikoj me vëmendje situatën aktuale, Beogradi ka aktivizuar agjenturën e tij të niveleve të larta për të goditur qeverinë e Kosovës, e veçanërisht kryeministrin e saj, i cili përbën pengesën e pakapërcyeshme në përballje me palën serbe. Drejtues të opozitës kosovare dhe politikan të lartë në Tiranë bashkëpunoi në mënyrë të heshtur me presidentin serb dhe ngulmoi në rrëzimin e qeverisë kosovare. Domethënë se Serbia po i përdor shqiptarët kundër shqiptarëve. Korrupsioni frikshëm i politikanëve, pushtetarëve, gjyqtarëve dhe prokurorëve në Kosovë justifikon qëndrimin e tyre antiqeveritar, pikërisht në këtë situatë tensionuar. Faleminderit.